përshëndetje, zoti Brataj, faleminderit që u bashkuat në këtë hapësirë të intervistës. Përshëndetje. Si do ta vlerësoni gjendjen aktuale të pandemisë, duke qenë se jemi në një situatë ku në të gjithë Shqipërinë po hiqen masat kufizuese të vendosura për parandalimin e përhapjes së sëmundjes, por nga ana tjetër kemi edhe një rritje të numrit të infektuarve. Normal që masa do të lirohen sipas programit ose sipas skenarëve që janë realizuar gjatë muajit maj dhe qershori tash është një lirim akoma më i madh i masave për lëvizjen e njerëzve. Gjendja normal që janë rritur numrat e infektuarve, normal që do të rriteshin, e kemi thënë disa herë edhe më parë, sepse me lirimin e masave do të ketë më shumë kontakte me njerëzit dhe detyrimisht në një mënyrë apo në tjetër mjafton ulja e vigjilencës dhe kontaktet ose mos respektimi i rregullave do të çojë në rritjen e numrit të infektuarve. Kjo është një rritje fiziologjike që pritej, vlerësimi i çdo tape bëhet mbas 2 javësh, siç e kemi thënë për herë. Po. Sepse inkubimi i virusit kërkon ato 10-14 ditët për të parë rezultatet dhe ardha e infektuarve tani duket që nga 18 maj pothuajse jemi në kulmin e ditëve në të cilat mund të shfaqet virusi, të cilat po shfaqen në këtë moment, por për fatin e mirë janë batra, nuk janë si mund të është infekcione komunitare në përmasa të mëdha, të cilat sa kapen fillojnë të kontrollohen dhe të gjurmëhen nga epidemiologët, të cilët izolojnë rastet dhe që shifni mbas 1-2 ditësh në ato vatra ku lindin pothuajse nuk ka më mbasi gjurmën gjithë kontaktet. Po, në këtë situatë nuk ka rrezik që të kemi një përhapje dhe një numër më të madh të prekurve? Sigurisht që ka dhe problemi është që mos na dalë jashtë kontrollit numrit të infektuarve, i cili shndrohet në një përqindje të mirë në pacient. Ka dhe një veçori në këtë periudhë sepse ky proces ka qenë si thua gjithmonë dinamik, s'ka qenë asnjëherë e njëjta gjë që nga fillimi i pandemisë deri tani. Si përkufizimi i rastit dhe si virulenca e vetë virusit. Në këtë moment, nga studimet dhe nga demonstrimet që janë bërë midis infeksionistëve, virologëve, mjekëve të urgjencës dhe radiologëve, është vërtetuar që virulenca është ulur e virusit, gjë e cila do thotë që shfaqen shenjat në një formë më të lehtë, por pa komplikanca dytësore. Një tregues tjetër që e tregon këtë është fakti i rritjes së numrit të të shtruarve. Nëse kishim 14 para një jave, kam mbritur në 31 sot numri i të shtruarve tek infektivi. Po. Pra, shfaqja e shenjave në mënyrë jo aq agresive si më parë, ka ulur pak edhe vigjilencën ose kërkesën e vetë pacientëve për ndihmë mjekësore, gjë e cila ata e bëjnë në momentin që ndjejnë vështirësi ose ndjejnë në një komplikancë ose e shohin që kanë ditë që nuk u kontrolloi temperatura ose shenja të tjera. Patjetër që mund të çojë në rritje të numrit të infektuarve të smundëve, por derisa është në kontroll ajo është fiziologjike si mund thua, nuk mund ta shmangësh. Fakti që ka pasur gjithmonë një kontroll, ka qenë masa e parë ka qenë izolimi që izoloj çdo lloj sëmundje infektive, jo vetëm virusin. Prandaj nuk mund të kishte një pik, mbasi izolimi filloi nga dita e tretë deri në një javë më bazë, 12 marsit dhe 16 marsit u bë izolimi komplet. Tani me hapje normal që do të ketë një rritje të infektuarve. Për fatin e mirë, siç e thash, jemi në një periudhë fund sezoni me temperaturat besoj të rriten pak më shumë dhe me një ulje të virulencës së vetë virusit. Dua t'ju pyes gjithashtu edhe për një tjetër tregues që janë edhe thirrjet që adresohen në qendrën kombëtare të urgjencës. Si ka qenë kjo periudhë, kjo fundjavë të paktën? Numri i thirrjeve ka rënë dukshëm nga ai që patëm gjatë kësaj periudhe të pandemisë. Pothuajse jemi tek 2 fishi i thirrjeve që ne kemi pasur para pandemisë. Ne 1.100 jemi rreth 2.000 thirrje, 1.800-2.000 thirrje në këtë moment. Kuptohet që momenti i parë ishte më shumë frika dhe ankthi, të cilat çonin në një numër shumë të madh të thirrjeve drejt 127-ës. Po ashtu dhe vëndja në dispozicion e 0800-20-20 për sqarimin, për informacionin dhe për të parë çështjet e mjekësisë familjes, të asistencës sociale dhe të fondit të detyrueshëm, detyrimisht ka hequr pak ngarkesën nga 127-a. Si thirrje pothuajse jemi në normë, ndërsa si infekcion tash do të shohim akoma fillimi i qershorit do të tregoj lirimin e masave të majit, ndërsa lirimi i masave të qershorit që i bie nesër do të tregoj nga mezi i qershorit.
nga 10-15 qershori. Do të Ku regoj për pritet situatën në vijim. rritimit të këtyre masave, po. Po, ka një shpërthim të pandemisë edhe në spitalet dhe në qendra shëndetësore. Ka pasur një akuzë bërë nga ana e opozitës se mjekët dhe infermierët nuk kanë pasur masa mbrojtëse. A është kjo një pasojë, zoti Brataj? Që politizimi i shëndetësisë do të mund të sjellë katastrofën me çfarë po shohim në këto momente. Ne themi tolerojnë masat dhe gjithë bota po toleron masat, por nuk po hap aktivitetet ku ka grumbullim masiv të njerëzve. Po. As teatrët, as kinemat, as manifestimet, as ndeshjet e futbollit, as një gjë. Kështu që këto grumbullime njerëzish detyrimisht do të kenë pasoja, sado të vogla, po do të kenë pasoja. Dhe po të dalin jashtë kontrollit do të jenë megjithmonë tragjike. Për sa i përket plotësimit me uniforma, nuk e di, që pa filluar kjo punë ka qenë problemi me uniformave. Po a keni parë në një ekip ose në një personel të paveshur deri në këtë moment? Se duhet të kthehemi gjithmonë atyre pyetjeve që s'ka nevojë për përgjigje, se një gjë që nuk do ta kishim do të dukej. Ndofta mund të them një gjë nga ana personale, Po. që duke parë që pati shumë pak të infektuar dhe të smur, duke parë që njerëz shumë të rrituar me të drejtë, sepse karantina është e vojshme për të gjithë, jo vetëm nga ana shpirtërore, dhe nga ana ekonomike dhe shëndetësore, duket sikur kaloi ky rrezik dhe nuk do të vi më. Dhe flitet, jam me gabor që flitet për vjeshtën. E kemi akoma këtu virusin. Çfarë po mendojmë se kur do të ftet, ne s'na ka ikur akoma. Dhe kjo ka sjell ndoshta edhe një ulje të vigjilencës edhe vetë personelit mjekësor në këto qendra, gjë e cila mund të ketë çuar në infektim të tyre. Kështu që në asnjë mënyrë nuk do të përvijë. Ne kemi këtu virusin, nuk ka ikur, duhet bashkëjetojmë me të dhe duhet të mësojmë që të respektojmë rregullat është apo s'është. Një pacient që futet në qendër shëndetësore apo te mjeku i familjes apo në një spital, jemi në një periudhë akoma pandemie dhe në 23 qershor është gjendja e emergjencës, kështu që duhet të trajtohet çdo njeri si i tillë, si i smur i tillë. Nuk duhet të mungojnë masat mbrojtëse, nuk mungojnë. Absolutisht nuk mungojnë, por ndoshta nuk përdoren, sepse që të mos infektohesh nga një pacient, mjafton edhe një masë kirurgjikale dhe një paldoreza për personel mjekësor. Tani po ja u kërkojmë bizneseve dhe mos ta respektojmë ne, nuk më duket normale. Mendoj se është ulur disi vigjilenca dhe ndoshta edhe njerëzit mendojnë se ishte një lojë, por nuk është kështu. Është akoma prezent dhe e shohim dhe në gjithë botën se çfarë po ndodh. Ka zëra se po tentohet të bëhet imunizimi i popullatës me anë të kësaj hapjeje. Si qëndron e vërteta? Jo, nuk mund të bëhet imunizimi i popullatës i planifikuar apo i drejtuar apo me përqindje apo me numra, sepse ajo është normal që imunizimi i popullatës mund të bëhet, po imunizimi i popullatës nuk bëhet me një virus që vjen për herë të parë, nuk bëhet me një virus që akoma nuk ka një vaksinë, dhe kështu me radhë, po normal që nuk mund të mbyllet jeta për gjithmonë, do të ishte një periudhë kalimtare. Dhe për fatin e mirë pati përhapje shumë të vogël, po për fatin e mirë ka rënë shumë virulenca e virusit. Tani mund të themi që, okej, do të kapi, nuk do të japi të komplikanca, po kjo nuk do të thotë që të jemi të lirë. Ne themi të lirë të lëvizim, po duke respektuar rregullat që janë vënë. Përdorimi i maskës në ambientet e mbyllura, përdorimi në punë, ruajtja e distancës, higjiena do të vazhdojnë. Nuk është grip, se në grip okej, e dim që dalim do na kapi, s'kemi parë ndonjë të përdorim maska zoreza në popullat. Atëherë nuk përjashtohet rikthimi i masave kufizuese në momentin që ndoshta mund të kemi një numër më të lartë të prekurve me COVID-19? Unë shpresoj që jo, sepse siç e thash pak më parë që virulenca është më e ulët dhe nuk ka komplikanca, se problemi është jo i sëmurëve me COVID. I sëmurëve me COVID ka nevojë për terapi intensive. Në qoftë se shenjat dhe simptomat që shfaqen janë më të lehta, nuk çojnë në komplikanca pulmonare siç po demonstrojnë në rastet e fundit, atëherë do të ketë një numër më të madh, nuk është ky problemi. Problemi është siç e ka pasur gjithë bota, i terapisë intensive të këtyre pacientëve ose i numrit që mund të përfundojnë në terapi intensive. Po flasim në këtë moment për një virus më të dobësuar? Po, sigurisht po flasim për një virus më të dobësuar, sepse viruset ose koronavirusi bën pjesë tek familja e koronaviruseve që kanë lindur 60-70 vjet më parë, si mund të thosh, që janë njohur nga mjekësia. Është familje e SARS-it dhe e MERS-it që e kishim 20 vjet dhe 10 vjet më parë në botë,
të cilët u shfaqin me një agresivitet, me një vdekshmëri shumë më të lartë se sa ky, nga 9,4 dhe në 36% vdekshmëria ka qenë e SARS-it dhe e MERS-it, po ashtu e Ebola, një sëmundje virale e cila kishte një vdekshmëri shumë të lartë, por këto të dyja që ku bën pjesë edhe koronavirusi SARS-CoV-2-shi, janë e njëjta familje dhe normalisht do të sillet si e njëjta familje. Dhe ato kanë pasur filluan në nëntor dhe përfundojnë në korrik. Si mund thuash atë 5-6 mujorin e vet. E njëjta gjë që ndodh me gripin, kur fillon tetor deri në mars, prill, përfundon sezoni si mund thuash dhe kur kap gripi në mars apo në pyet nuk shi njëjtë me atë të nëndorit apo të dhjetorit që është më agresiv, më i fuqishëm sapo ka ardhur. Kështu që janë të gjithë këto faktorë që mendohet që është më i dobësuar dhe sa më i dobët të jetë, aq më pak do të shkaktoj sëmundshmëri. Këtë e shpjegojnë edhe disa publikime shkencore. Kolegët italianë kishin publikuar para 4-5 ditësh një studim mbi të cilin kishin bërë analizën mbi agresivitetin ose virulencën e virusit, e koronavirusit, në periudhën janar-shkurt, kur ishte kulmi që filloi në shkurt, sidomos kur u shfaq po. Janar-shkurt një analizë e të sëmundjeve që kishin qenë, nga e cila ishte parë që agresiviteti, sidomos në muajin shkurt, arrinte kulmin në ditën e tretë dhe duke shkaktuar dëmtime shumë të mëdha të epitelit të qelizave, të organeve të ndryshme, përfshirë këtu ezofagun, laringun, mushkrit, enët e gjakut në përgjithësi, intimën e tyre të brendshme, dhe për 3 ditë shkaktonin lezione, dëmtime të mëdha edhe në masë, ndërsa sot, javën e kaluar kur bë ky publikim, u vure që virusi në këtë moment për të filluar të japi dëmtimet i duhet gati një javë, 5-6 ditë, dhe masa e dëmtimit është shumë e ulët se sa ajo kur ishte prezent në fazën më agresive të tij të shfaqjes së kulmit të pandemisë në Itali. Kështu që këto janë të gjithë faktorë që tregojnë uljen e virulencës. Po. Janë shumë faktorë të gjitha së bashku, por duke na demonstruar të dhëna shkencore këtë, jemi si mund thuash më të qetë. Po përsa i përket testimeve serologjike, zoti Brataj, ato kanë vijuar edhe në këto momente, po do të ketë në një masë më të gjerë në popullat? Testimet në fillim u bën personel vetëm mjekësor për të validuar, si mund thuash, këtë përputhshmërinë ose vlefshmërinë e metodës. E dyta, vazhdohet me personel mjekësor dhe personel të spitaleve që janë, si mund thuash, shumë akoma si personel, ku përfshihen edhe personel mbështetës, jo vetëm ai mjekësor, mjek dhe infermier. Kështu që po tregon që është në nivelet aty të rreth 8,5-9%. Kur është 8,5-9% apo 10% maksimum në personel mjekësor, detyrimisht në popullat është më i ulët. Këto janë të dhëna që përputhen pothuajse edhe me ato të shteteve të tjera. Maksimumi që ka arritur 20 apo 25% në New York apo në zonën e Lombardisë, ku ishin ato qytete ku u shfaq për herë të parë dhe u kap në masën gati 100% popullsia. Ndërsa në gjithë vendet e tjera nuk ka kaluar 10-15% pra nuk e personel shihni mjekësor. të nevojshme që të shtrihet më gjerë testimi përveç personelit mjekësor? Jo, atë është një gjë që e vendos komiteti teknik, qartë. Kam njohje të detaje për thënë që di që po vazhdohet me personel mjekësor për të parë shkallën, jo vetëm shkallën e infeksionit, por siç e dim shumë mirë që siç ndodhi në Itali, ku infektuan 13.000 veta që ishin personel mjekësor, të zbrazën spitalet nga personel mjekësor, veç shtimit të numrit të sëmurëve. Kështu që janë dy gjëra që duhet siguruar menjëherë. Njohja e problemit e personelit shëndetësor dhe pastaj mund të kalohet edhe në studimin e popullatës, por këto janë gjëra që personalisht nuk di si. Ndërkohë, nga kjo e hënë do të kemi të hapura edhe plazhet. Si pritet të ndikojë kjo në situatën pandemike? Plazhet po flitet kaq shumë se gjithë secili nga ne jep interpretimin e vet, kuptohet, po nuk është puna e detit apo e ujit, është puna e plazhit ku del. Ne e dim shumë mirë se çfarë dëmtësie popullsie ka në plazhet tona gjatë verës. Kështu që është qëndrimi, grumbullimi i njerëzve në rër, në çadra, në shezlona, më shumë se sa në ujë, sepse në ujë normal që edhe studimet e fundit edhe këtu janë bërë disa studime për sa i përket analizës të ujrave, të deteve apo të plazheve ku janë ku është treguar që nuk tregon ndonjë infeksion ose mbi infeksion ose gjurmë të virusit në det që të jetë rrezik për të infektuar njerëzit. Por qëndrimi afër në rër është problemi i transmetimit
ajo që kemi thënë gjithmonë, distancimi social. Kështu që Mhm. nga data 1 nga nesër, mendoj do të jepen të gjitha direktivat për si do të organizohen plazhet, distancat, numri për metër katror, e të gjitha këto që janë tregues ose janë faktor të rëndësishëm për të ruajtur nga mos infektimi. Mhm. Pra, a Sepse janë të aty je sigurt veç ata që i veç fakti drejtojnë që je plazhit afër. nëse respektojnë masat? Si? A Nuk e janë gjum të pyet dot. sigurt ata që i drejtojnë plazhit nëse respektojnë masat, distancimin social dhe masat e tjera mbrojtëse? Normal që janë të sigurt. Sot në përbare restorante po i shohim të ulur nëpër tavolina. Vërtet tavolinat janë larg me njëra tjetrën, po njerëzit në tavolinë nuk është se janë aq larg. Duhet minimumi 1 metër e gjysmë distanca nga njëri tjetri për të ruajtur, për të mos përdorur maska kështu se normal që nuk do të përdorësh maskë në restorant kura apo në plazh. Po. Kështu që duhet të jenë minimumi 1 metër e gjysmë personi nga personi. Mhm. Këtu hyn në lojë kultura jon e popullatës, si mund thuash, sepse jemi gjithmonë duke ankuar për masat, duke ankuar për çdo gjë, por asnjëherë nuk themi që themi një sekondë, edhe jemi ne të parë që nuk i respektojmë rregullat. Pse në shtete tjera kur i thua ruaj distancën, ndërsa ne sa kalon dita e parë e dytë, sikur s'ka ndodhur asgjë, sillemi në të njëjtën mënyrë siç jemi sjell para se të vinte ky infeksion. Pse Kështu ka që ndodhur kjo kjo, është mendoni zoti Brataj, dhe a duhet në këtë moment rinis një tjetër sensibilizim? patjetër ajo që më pyetët pak më parë, kur njerëzit normal që kanë marrë informacion kaq shumë dhe nga çdo anë dhe nuk dinë kujt i besojnë. Ai çdo të thotë i besojnë institucioneve, i besojnë profesionistëve, qoftë profesionistëve të shëndetësisë dhe profesionistëve të tjerë, të fushave të tjera të menaxhimit, të cilët janë institucionale, janë të studiuara, janë të përgatitura, si mund thuash, se vërtet mblidhet komiteti, vërtet mblidhen ekspertët, por mbas tyre ka një punë shumë të madhe të grupeve të punës pastaj që shkojnë e bëjnë me detaje rregullore se si do të sillet biznesi, si do të sillen punëtorët, kush janë rregullat, kush do t'i kontrollojë, si do i respektojë. Dhe këtu hym në një lojë shumë të madhe, sepse vërtet do shkosh në plazh, po nuk është se plazhin një person e ka ose një hotel, nuk mund të ketë në çdo çadër nga një kontroll të shohë sa do t'i rrinë afër me njëri tjetrin personat, sa do të respektojnë rregullat e higjienës dhe kështu me radhë. Kështu që Qartë, po jemi ne gati për është këtë në fazë ndërgjegjjen të e re, njerëzve, sepse në duhet momentin normal që një. nuk po i respektojmë që tani masat, mund të ndodhë më vonë që të kemi një numër të lartë të infektuarve. Shikon, qoftë ju kujtohet në fillim të pandemisë, frika, ankthi dhe tmerri ishte aq i madh sa mendoj që po të kapte koronavirusi do vdisje. Dhe në 3 javët e para mendoj që njerëzve nuk ishte nevojë fare të thoje rri brenda, se nuk dilte njëri dhe ti thoje dil për jashtë. Po. Por nga që u zgjat shumë karantina dhe nuk pati një, si mund thosh, një bum, që nuk do të kishte një bum të madh pacientësh për arsye që u izolua menjëherë. Nuk kishte si të kishte rritje të numrit të infektuarve kur nuk ishte kontakte. Dhe kjo disi zhgënjeu, plus rrjetet sociale, ose pseudo profesionist, ose gjithkush do që ta kthejnë interesin e vet, interpretimin e situatës, është shumë e dëmshme. Prandaj po them që qytetarët duhet të marrin mesazhin e respektimit të rregullave nga institucionet. Ministria e Shëndetësisë, virologët, infektivologët, imunologët, po e thonë dhe po e shpresojnë me qindra e mira herë që e vetmja siguri është distancimi social, është përdorimi i maskës, është higjiena. Në anën tjetër, terapitë që janë bërë, janë, si mund thuash, protokolle terapisë që po përdoren për të ndaluar, jo për të shëruar një herë mirë nga koronavirusi, sepse nga koronavirusi ose nga gjithë viruset në përgjithësi, ilaçet antiviral që e ngadalsojnë atë, nuk janë infeksione që morën antibiotikët dhe do vrasë mikrobin dhe do shërohesh. Kështu që njerëzit duhet të kenë shumë kujdes me këtë, sepse nuk ka medikamente të mirëfillta që e morën atë dhe shpëtove. Ose komplikancat, për fatin e mirë, u njojtën shumë komplikancat dhe fundit ishte edhe ky një studim i kolegëve italian të ditëve të fundit, të cilët vunë në re këtë që DADC, po që këtë e kishin bërë me studime anatomopatologjike, të cilat demonstruan një mikrotrombozë dhe tromboemboli difuze të shpërndara pothuajse në gjithë organet për të gjithë ata pacientë që përfundonin në reanimacion dhe pati atë përqindje shumë të lartë vdekshmërie. Kështu që tani ka ndryshuar dhe protokolli veç antiviralëve, janë edhe përdorimi i antikoagulantëve dhe antiagregantëve, të cilët u mor vesh që dëmtojnë shumë brenda ente gjakut, sidomos alveolat e mushkrive, dhe duke rritur dozat e antikoagulantëve, ato nuk lejojnë që të krijojnë trombe dhe koagull në këto ende, mos ketë
komplikanca. Për fatin e mirë, dëmtimet që u pa nga koronavirusi në mushkëri nuk krijojnë dëmtime të përhershme, siç është fibroza pulmonare, shumë pastaj në insuficiencë. Janë Po. shumë të rralla komplikancat, pothuajse rikuperimi i mushkërisë është 100%. Ne kemi diskutuar shpesh, po të rikuperuarit kanë rrezik që të preken sërish nga virusi? Edhe kjo ka të bëjë me imunitetin. Imunologët e kanë thënë disa herë dhe studimet tregojnë që ky shkakton imunitet. Por koha është e shkurtër dhe nuk e dim sa zgjat ose në kohë ky imunitet. Imunoglobulinat është vërtetuar që janë prodhuar nga koronavirusi. Nuk e dim tani sa do të zgjasi, sepse siç e dim, çdo sëmundje ose sidomos ato virale shkaktojnë një përgjigje imunitare të organizmit që mund të jetë e përkohshme, mund të jetë e përhershme, mund të jetë e përkohshme në një periudhë mujore, mund të jetë e përkohshme në disa vjeçare. Kështu që janë të gjitha për të studiuar, nuk ka të dhëna aq të mëdha dhe s'ka kaluar aq kohë Po. që të themi me siguri po kemi nëse të zë koronavirusi je i mund përgjithmonë siç janë ku di unë hepatitet apo sëmundje të tjera virale të cilat shkaktojnë imunitet të përhershëm. Pra, duhet të bashkëjetojmë me sa duket edhe pa pritur vjeshtën, sepse virusi është ende në vendin tonë, ashtu si edhe në të gjithë botën. Zoti Brata, ju falenderoj dhe sigurisht apeli drejtuar qytetarëve është të respektojnë distancimin social dhe masat e higjienës. Po, patjetër, kjo është vendimtare. Edhe nëse kanë shenja të lehta, sepse siç thash më Po. parë, duhet të njoftojnë o mjekun e familjes ose një dyshtatën që të bëhet hetimi i menjëhershëm i rasteve, sepse në këtë moment koronavirusi shkakton një simptomatologji më të ulët se sa më parë. Kështu që mund të jetë sepse në kohët e fundit kam dëgjuar shumë njerëz të njohur, shok miq, po edhe qytetar, në biseda si thonë që unë isha kështu, po s'doja të bezdisja njëri se nëse do të kisha komplikanca, atëherë do të merrja në telefon. Kështu që vërtet që numrat që ne themi janë këto zyrtare, por ajo dihet që numri i të prekurve së infektuarve është më i madh dhe sidomos ato që kanë qenë asimptomatik, që nuk janë ditur ose ata që kanë pasur një simptomatologi më të thjeshtë, duke marrë parasysh që në këtë periudhë ka qenë prezente edhe gripi, kështu që shumë veta e kanë parë dhe trajtuar atë si grip dhe jo si COVID. COVID-19. E qartë. Faleminderit zoti Brata, ishte e kënaqësi që zhvilluam bashkë këtë bisedë.